Ai që ka fillu në kotë, zote në shë e shpërblejë, me vërtet, se me njësë e anë ka merë marë, shë. Po. O, unë kërse lëkuj, shë. O, vazhdo. Nëjse, ajo është, kjo është një gëzim, unë po të them, se unë në herë jam kënë këtam, shtaj ku marë për Amerike, ke isha pak një të tre mund, ato vajnë për Denmarke, për Gjermanie, për Zvitre, ai që ja bënë se bëpë për këtë, Inshallah Zoti ja shkru. Po. Njëherë për se va, për ma pa në në dhe tjesë si kujtim kjo gjatë ko. Po, që? Po. Kjetër se në zbitë të ti. Fëndjerë. Fëndjerë të zhjitha shta, të lëfë shë mirë. Po, fëndjerë. Mi mbrëma Dobroshti. Mi mbrëma të ndërruar qytetarë të Dobroshtit dhe mirë se erdhët në edicionin e radhës së festës së verës në Dobrosht. Sot kemi përgatitur një program modest me qëllim që t'ja kalojmë sa më mirë. Edhe këtë radhë, bashkësia lokale është kujdesur që gjatë kësaj jave të kemi momente të mira me të gjitha aktivitetet kulturo-artistike dhe sportivo-rekreative. Në vazhdim juftoj të ngriheni të gjithë për intonimin e himnit kombëtar. Thank you.
nga ndryshuar me pjesëmarrje shumë vite dhe në vazhdim do na përfërmoje disa nga reportare i tyre. Thank you.
moment ftoj bashkëfshatarin ton Sabedin Aga, që na ka ndëruar pothuajse çdo ditë me këngët e tij dhe qëllimi që të ti ndarmë një mirënjohje për kontributin që na ka dhënë në të gjitha edicionet e festës së verës dhe pastaj do të na nderojmë me këngët e tij. Ftoj kryetarin e bashkësisë lokale që të ndajë mirënjohjen. Dobro është i madhë, dajnë në qaldë. Pa Janis Kongës, kishta dëshirë të përshëndes kretarin i bashkësisë lokale Ilfanin, me gjithë kresin të palodër të kishati, ju misa firë dhe ndëruar që ne këni ndëru në këtë natën e sëndme, ne ju përshëndesim, ju ka shtetarë të ndëruar, ju më kretarë të ndëruar, kretarin e rinis nuk e përshëndesim. Special një përshëndetje që e kam nga shpirti është për Qamilin Mazin edhe Nizametin Ilazin që në ushtron rinin ato të vogjën të cilët ne presëm nga ato. Ajde, dobro është si e kjo zanata, ajde! Thank you.
Oh,
Oh,
Oh, my God.
gjenjan me cigare. Oj, da dhe që nëku. Oh, haydi, haydi, haydi.
Ashore me varu, ede sondoyon,
Thank you.
Thank you.
Hadi kapalı bak.
kalje po hala, e të kalashe po hala me rade.
Thank you.
Oh,
Oh, I didn't know.
Dhe një parë të vitin alëshëm, nga të rrimë sotë.